Ministria e Arsimit ka njoftuar se 27 shkollat mesme dhe 9 vjeçare mësimi nuk do të fillojë ditën e hënë. Qarku më i prekur është Fieri me 9 shkolla dhe më pas vjen Vlora me 5 të tjera. Në shkallë vendi janë 27 shkolla të mesme dhe 9 vjeçare ku mësimi nuk do të fillojë ditën e hënë. Ministria e Arsimit njoftoi se si rezultat i masave të marra nga shtabet e emergjencave në qarqe, vetëm në këto institucione nuk mund të rifillojë mësimi pasi ende vijnë puna për të rikthyer në kushtet e duhura. Qarku më i prekur është Fieri me 9 shkolla dhe më pas vjen Vlora me 5 të tjera. Edhe në 2 shkolla në Kukës nuk do të rinis mësimi. Shkak janë bërë dëmtimet nga moti i keq në vend për gjatë 3 ditëve të fundit. Kukës, 2 shkolla. Puk, 2 shkolla. Në Dibër janë 3 shkolla, në Kruj 1 shkollë, shkolla Vesel Brama në Nikët, në Tiranë Qark në 1 shkollë dhe në 1 institucion të arsimit parashkollor, Gjysulkanje në Pez dhe në Kopshtin Bashkim Berisha në Ndroq. Në Kamës janë 2 shkolla ku nuk rifillon mësimi, në Kavaj është 1 shkollë, Fier 9 shkolla. Në Vlorë, në 5 shkolla nuk rifillon mësimi. Do të marrin të gjitha masat e duhura për të ndërtuar plan programet në mënyrë që asnjë orë e humbur mos mbetet pa u zëvendësuar. Ministri i Jashtëm grek Nikos Kotzias është shprehur optimist për arritjen e një marrëveshje me çështjet e hapura me Shqipërinë, që sipas tij do të jetë pozitive për të dyja palët.